Ndërkohë do të kalojmë tani në një tjetër lidhje të drejtë për drejtë, pasi në fshatrat e Ishmit kanë vijuar shkitjet e dherave, konkretisht në rrugën Lalz Biz, masiv të mbejnë dheu dhe shtufish këputen duke rënë në rrugë dhe kanë bërë aksin të pakalueshëm. Andi Shota do të na japë të tjera detaje. Po Andi, përshëndetje, linja për ty. Po, disa masiv dheu janë shkëputur në fshatrat e Ishmit, duke rënë kështu në rrugët që lidhin fshatra me pjesën tjetër të vendit, pra me Fushkruajn apo me Tiranën, Durrësin e tjerë. Konkretisht në rrugën Lalës Biz, në afërsi të fshatit Biz, një masiv i madh dheu është shkëputur, duke rënë në rrugë dhe duke e bërë pasoj rrugën të kalueshme vetëm në një sens. Gjithashtu raportohet edhe për shkitje të tjera dheu në këtë njësi administrative, pra po në njësi administrative Ishëm, ku në disa vende rrugët e fshatrave, pra të kësaj njësie, kanë rëshkitur duke bërë të pakalueshëm për disa orë ose të kalueshëm vetëm në një sens. Gjithashtu problematike tillë paraqitet edhe në Malcinë e Krujës, pra ku rruga që lidh disa prej fshatrave të Malcisë së Krujës është bllokuar si pasoj rënjës së një masivi dheu mbi rrugën e këtij fshati dhe përpasoi 570 banorë të këtyre fshatrave janë detyruar të kalojnë ku Gabovilla për në Kamës dhe në vendet tjera, pavarësisht se kjo rrugë është rrugë alternative dhe është mjaft e amortizuar. Gjithashtu një masiv shkëmbor është shkëputur në aksin Kryqëzqafshtam në afërsi të lagjës së Abaze, duke rënë në rrugë dhe duke bërë rrugën të kalueshme vetëm në një sens. Aktualisht mjetet e bashkisë Krujës janë në vend dhe po punojnë për të hapur, pra për të bërë të kalueshëm këtë aks i cili lidh Qafshtamën, Malcinë e Krujës me pjesën tjetër të vendit. Ndërsa për sa i përket ujit, siç e theksuam edhe në lidhjen e kaluar, niveli i ujit në fshatrat fushor, pra në fshatrat fushor të rrethit Krujës, për vetë Ishmit është tërhequr, ka sasi uji nëpër ara, pra janë sipërfaqe gjithë të mëdha tokë bujësore të mbuluara me ujë, por fatmirësisht nuk ka problematika për sa i përket banesave apo banorëve, pra nuk ka më banesa të rrethuara, pavarësisht se lagja fundore e fshatit Moqin, rruga e kësaj lagje është e mbuluar nga ujë dhe është e kalueshme vetëm në mjet të mëdha. Po, faleminderit Andi për informacion. Faleminderit juve.